Për në Gjermani ka ardhë një zhigrës. E kish pas djalin e vetë, shumë rrezik pi hemorroide. Gjermani s'kish lanë spital pa e qu. Në operacion nuk kish pas pranu më bo. Qa shumë i kishin dhonë antibiotik, që katastrofë. Edhe ka një baba i vetë që e ka më ilaç, ka ardhë për Gjermanisë, ka ardhë tonë njëri ka morën me zgabusha katër shisha. I tregova që shkojnë, ja ka qu atje, e ka përdorë djali, e ka po që ka efekt, tani ka ardhë i ka morë edhe katra, tha jo për djalin keta, po për sërkan. Tani nuk ka nalë njeri. Ka morë pa numër shisha. Jo për familjarët e vetë, ku e di unë, për kryesore veç ka morë shumë. Në Zvicër, në Francë, në Belgjikë, në Austri, Maqedoni, Presheve, këto, këtë Maqedonia, me Kumanovë, me Kesaru, ka shqiptar, nuk besoj që nuk ka vend që s'ka ndarë. Edhe në Amerikë e këshin qu që se. Prek, dole me pi kafe, mu takova me njonin, u quar, tha faleminderit shumë, tha në Amerikë ja kum qu, tha është nush, asnjë si kam askur gjë. Apo kupton? Që kjo për djegët, për lumë, për çdo varë, për kancer, për ketë. A ky tjetri është për sërtrash, për lokth, për gorë, për qëta. Unë edhe si maj men sa njëri o konë, dhe kum pas raste, kum pas rast në Ferizaj, o gjekë me plen. Ftyrën, gjyksin edhe durët, krej. Kum shku atje, i kum tregu se qysh mu pasru, mi jek ato para likurat ato kanë, mjekëve shapilyn, se mjekët pi lidhin, e lidhin me ma e keqe. E lyn me atë farmasin, e lidhin e tani s'ka ka ma ajros. E paqare tani ka më aj, mu qush, e limasi. A me pas qëta, në çdo shtëpi me pas ka një shin shtëpi me majt, unë po të tham që 1,000,000%, hajde gjysore në ashta gaboj, adi, me shpëna një orë shumë s'ki me diktu ko për luko gjë. E të kuptu. Dhe shkon kum pas rast orëzu me bicikël, që ashtu ka ka thonë jem rëzu me bicikël, jek likurën ftyrës, krahit krejt, ka një shishe ka murë edhe është nush, as i ka me shenjë kur gjë. Se ky qatë mirë e ka shenjë nuk le. Dhe ka njëri që bëhet operacion, jek likurën, që tërkon edhe më nënë. Në atë vend nuk e ka plakën për shembull. Ama o problem ajo. Dhe jetë likura kur ngjitet, jetë nuk ka likurë e njëjtë. A ky nuk ka nevojë me mu lyë për me të mjekëve, banatore, a ky është rënë në. Një fëmijë pjezirësit që i kam nu dorë të parë dhe i ka djegë të dy durët, edhe kanë prunë të one, pi spitalit për Izajit, e kanë prunë të one, unë të ja rip durët me gjithë vetë këtë i ratë fikt. Edhe kum largu ato, unë ja kum pastru durët, ja kum rregullu, ja kum ndreq, ja kum lyë dhe ka shku. Ka ardhur edhe njerë tjetër masanej edhe ka pas sukses shumë, i kanë shëndosh durët pa pikë problemi. Kit, pa marrë parasysh. I madh, i vogël, pa marrë parasysh, kesh ka ke. Që ta sharbin tonën e i pastroj vetë, i ndreqi, i rregulloj e vike me likura, me këtë, nuk më vjen mërzia, të kuptu. Nuk e kam atë probleme, se dikush mund me baball për shembull, me e likurat. Unë ja iki, nuk ka problem, ja iki likurat, e ly, i tregoj qysh me përdor, kur shkon te shtëpia vet, edhe s'e ru ta problem. Nuk besoj. Nuk besoj që e kam urë që s'ka pas efekt. Ka njerëz për shembull që s'ka desh me bë pagesën masanej që ja ku ma pa pare, s'm kanë ndihmu edhe u kry punë. Me më largu, e të kuptu. A për ndryshe, ja. Çmimet 50 euro kushton që kjo. Jo, për djegme, për kancer në likur, për varë, për thati që del në trop. A i të kuptu? Edhe ato i shnush, krejt. A kjo është 60 euro 2 litra për hemorroide. Edhe për me asyl durve, ku e ka njërin trop. Kam, ma shumë t'i kruhen, durët, pa mërë parasysh sekund.